Ajo s'kthehet, familia s'kthehet asnjëherë. Dhe përveç kësaj, nëse hyjmë kështu në përgjithësi, në cilën kohë e kujton më së shumti, për shembull, me shumë mendje ose kishe pas shef me i kthy. Nuk e besoj që kemi shumë momente ne që kishim pas shef me i kthy prap, sepse mendojnë që zbajnë gabime të njëjta, por megjithatë ka ndonjë moment në jetë që do ta kishe bërë ndryshe nëse kishe pas mundësi me i kthy si kohë. Një moment që ka qenë shumë i rëndësishëm në jetën time edhe ka ndiku për ato ku jom tani, ka qenë një vendim i babit tim në raport me mua, për kundër dëshirës nënës time. Ka qenë periudha 1990, atër veç babi ishte liru pe i burkut, edhe muji qëshor. Në vitin 1990, gjithë gjenerata ime, që kemi qenë në Prishtinë, gjithë kemi pas dëshirë me shku edhe me vazhdu me punu ose me vazhdu jetën në Londër. Atëherë s'kishe nevojë për viza, kishe mundësi me shku lehtëshëm në Evropë kudo, e destinimi jonë ka qenë Londër, kryesisht i rinisë të Prishtinës. Edhe unë po shkoj, po bisedoj me babin, do më thonë isha 18 vjeçar, i thonë, babi, unë e kom vendosë me shku në Londër me një grup të shokve, edhe atje po du me shku, me punu, me fitu pare, edhe me bleni kërë, së qëllime që ka qenë kërë, vetur atash. E vërtit. Edhe babi po më thot po, që për mendimin e tit, se dija kisha veprut një të ngjallën me fëmijët e mi sot, po që ka qenë një potes që ka ndiku te une. Tha po, mund është me shku, po e ki një kusht. Shtë ka kushti? Tha ti gjithmon ke pas dëshirë me u regjistru në fakultet mjekësis, tha sh po, a kushti është që regjistroj fillimisht në fakultetin mjekësis, fitoj poenat e caktu me sa është për në regjistru, e merë kartën e studentit, që me kartën e studentit kishe beneficione, atër mjaf shumë në Evropë, edhe me atë kartë mandej mund është me shku, me punue, ndash ktheu, ndash mësu kthe, identi që është jetore. Edhe unë e gëzimi jem, fillova dhe shumë atë për me punu, me mësu, se ishte kushti për me shku në Londër. Edhe që ka bëj, e kryva, e bona, u regjistrova, e mora kartën e studentit, edhe për thonë babit. Që babi, ka qenë me 19 qëshor data e provimit, kër jemi kemi konkuru në fakultet mjekësis, mas 2-3 dit e dollën rezultatet, ta shë që e fitova dhe përdu me shku në Londër. Dhe po, të kom premtu u kry. Edhe me 15 ose 20 korek, ashtu ka qenë, po nisna une me një grup të shokve për Londër. E mora biletën, një drejtim që ka qenë, edhe po shkojnë Londër, edhe punën e parë që e kom bojt një teme ka qenë aty, si zakonisht se krejt puna të cire bolë, bojt vashë nga me la inë. Në restorant të grantë, doktorat bjo. Po, në restorant të një egyptianit, u punsova, fillova me la inë. Dash, pri kushteve që ishin mesatare, në shtëpe, edhe një fmi pak i lastume, nuk ma prishin me asë një gjaprin, po shkoj atje dhe piloj e në ditën e parë bu do ka atraktive. Ditën e dytë, tretë, katë, po. Anë që ka nërshimet dhe gjithë janë erë ratë dhe këto... Ato era, me ato erëzas, mu isha me duru fare, edhe loj e në ditën e parë, loj e në ditën e dytë, fillojshë edhe qajshë. Ty loj e në qajshë... A të kujtojshë vjallë të babit? Po, mu kujtojshë në babit, po qka është edhe ma kryesore, më vikinati fillimisht, mi tregu babit se qka jam ty heku në këto. Po, e vërtit. Ty heku, është i mishtë. Po, mirë, me gjithat ka qenë svit, sepse... Edhe mandej qka ndodhë, ndodhë që në ditën e gjasht, së mujta mu me përbalu, po thirin telefon shpi, edhe ty latë disot të njëre, ta sheshe aty vike edhe era pak me eron, edhe babit për thop, po këto për të shtishin edhe me latë, po vjen era, e qajsha, thash edhe qka, tha, anjë të gjallëm, lehet pun, redhe një avë ose dy avë, përfosoj edhe pak gjuhën, edhe këtheu, pa ti keshku për qef, e kjo ishte shumë për mu këtë fjallje për që me ma bu këtheu, që me mësme undi fajtor të pëse e këthy, se kjeshtë dhe jashtë fajn babi, se a im tha mu këthy, edhe ma dhe i kuru këtheva, ndajta edhe një avë, u këtheva, edhe e disha, i kisha dy mundësi, ose me fillu, me punu edhe më marë seriosisht me fakultet, ose më pritë ke rruga e mërgimit, se atërve të filloj e okupimi, fillon me ndyshu shumë rëthanën të në Kosovë, edhe nuk ishte jetë reale edhe të mirë në Kosovë. Nga një
Djalë që ja kam plësuar shumizën e kusht e kërkesave në fakt në familie, ke kaluar në kuzhin në një pjesë që hisë që nuk është, pjesë, nuk është domen i doktorit ashtë doktor, por këto janë ato levizjet në jetë që ndodhë. Në fakt pa e provu, nuk, me siguri nuk është edhe interesant, sepse keni provuar të shkoni dikon, ma ndaj këto sfida, gjitha këto ju bëjnë më të fort apo jo. Por doktori, intervenimit këto që i bën, edhe në këtë ku, alani ndo njëherë endë, doktor, apo jo? A ju bje? Jo. Ashtë kemi macinat, po jo. As në gratë së shilojmë shumë, po me gjitha të... Jo, jo, e... Gruja po më kërsen pe këtëve gjonave. Ose pe gjoj atë arsuetimin, një mblodhë shumë në punë, një mblodhë shumë në sotë, edhe po më duket po më kërsen pe këtëve gjonave. Spoloj të ashtë njerë. E, ndojherë në maqinë pishti ka njerë, po në përgjësi shumë pak, mos të omeqë. Shumë mirë. Doktor, thatë që gruja po ju